nesër do t'jetë djel. Kretë kjo një loja zarde me s'dy fjallësh. Përja t'u buquët si nisë në fati, e deri në përplakje me të orësh, apo si quët vdekje. I numroj minutat, orët, vitët, mbi plagët e mëkati që janë pak jak e pak diçka tjetër. Më shohin të huaj në Londër, Paris, Berlin, e unë ndjehem shqiptar, i thjesht shqiptar, ndaj mund të shqiptoj një u, një që, e një këtë fort, e thjesht të ngrih gjithë botën me të nërë. Jeni të verë për sotrinë, jeni të shurdur e zonja, këmbana po bijen se është zënë kjo tokë. Monologu i mrendshëm është më i fortë se çdo prolog, s'ka dyshim se nesër do t'jetë sot, e nesër do t'jetë dje. E, do vazhdojnë komentet për shqiptare që do vinë pas meje, e unë do prejë mi qëtë. E do mjaftohem kur të thonë që erdhin nga Kosova, të forte kishte një bariton, një zën nga malet e Dukaqinit, nga tempulli i Shqiptarisë. Si duket nuk po mjeni, more si duket nuk po ju kujtohem. Jam un a i që dikur me quanit luftetarë, kurse sot më quani dëshmorë. Mos më harroni, jam biri juaj, jam vllai juaj, jam bashkëluftëtari juaj. Kam shumë plan, por dhëmbje nuk ndjej. Bëra një rrugë të gjatë dhe erdha nga bota për të i varrit, fikrisht sot këtu, ndërtoj komandanti legjendar Adem Jashari me porosinë e Luan Heradini. Kështu të bashkuar në ndihemi shkrenar. Ndi plagët tona rritën lulkushët e shpresës, hapen horizontet për nipit dhe mbesë. E tani po të thehem të këshokët, që të prehem qëtësi. Për kur mos harroni që kur do që nga thret kjo toke Kosovës, ne ngrihemi për sërinë.